Takimir Slotov da referou a arbitri Gresor Petar Mantes, Mendinze Ti, Goro Dimitrov da Ilija Konev, arbitri Katar është Valtam Ristemi, ndërsa delegati takimit Islam Ismaili, kontrolor Ilir Sela. Сигурно дека нашите играчи денеска стварно ја посакува победата. Одиграа стварно 90 минути во едно исто темпо. Има огромна желба за победа и мислам дека ако вака на како овој натпревар како што игравме и како што имаа желба, мислам дека нема да има никакви проблеми. Како да им честитам на нашите играчи, стварно да се победи една екипа 4-0 не е мала работа. Уште една честитки за нашите играчи и се надеваме дека овие игри што прикажуваме овде во Тетово и ќе биде и на гостинскиот терен. Ndoj se fitore e merituar, Jonja. Në pjesën e parë, në fazën e parë, arritëm që ta qelim rezultatin, ku dhe pjesën e parë mendoj se nuk ishim në nivel të dur, ashtu si që
kërkohet dhe lipet prej neve, por gjithçka në vend erdhi në pjesën e ditë, ku arritëm edhe ajo lojë e mirë arritëm që të shënojmë edhe të tre golla. Kjo na jep një motiv plus. Kjo fitore për neve, e kemi dëshuar, kemi punuar për këtë fitore tani javën, pas atë humbjes kundër Metalurgut. Mendoj se është rradha edhe në si misafir dhe të regojmë si lojë që ka lojmë në Tetov. Kështu që këto 10 ditë do të punojmë në atmosferë të mirë, në apret ndeshja mund të theme sezonit për ne. Them për atë se faktin se në qovë se kalojmë Bregallnicën, jemi në gjysmën finale, ku gjysmën finale krejtë e dim se do të luhet në pranverë, ku do të jetë një fotografi tjetër e shkëndijës në pranverë, besoj në pregatitje të mirë dhe sigurisht në këtë sezon presim Evropën ta kapi. Po normal për mua personalisht jam i kënaqur prej ndeshjes, normal që mund të gjithë herë më shumë dhe më mirë. Fillimi është shumë i rëndë për mua, kur e dim se nuk është njësoj të bartë të fanele shkëndijës dhe disa klube tjera në Maqedoni, tu ka normal shtypja pak më e madhe, tifozët kërkojnë për herë rezultatet mira, por unë besoj dhe jam i bindur që dhe tifozët duhet presin loja ende ala matë mira nga mu. Pa diskutim, gjdo tre pikësh është i mirësarë për ne në këto ndeshje. U fitu ndeshje me 4 gola diferencë, nuk pranuam gola, më thonë, është mirë për vetë besimin e ekipit. Si ekip jemi në rritje, mendoj se duhet ka vend edhe për më shumë, duhet këto ditët këtë javë dhe punem, do më thonë, prej kësaj ndeshje me këtë fitore, dhe jena më qetë për këto ditët e arshme, të punem të fokusohën mi, bëzë dhe ditëve keni një ndeshje të nëndësishme, ku s'ka hap falës. Mendoj se kjo fitore në kardur mirë si ekip, presim edhe neshe tjera të grumbullim sa më shumë pikës tino që në pranverë të kemi më të letë, pregatitjen të fillojnë të pregatitjet si duhet edhe mos kemi më hapa falsen në këtë periud. Dhe më thonë, gjdo pikë është e rëndësishme për ne. Këto ndeshje që në këtë periud kam vuhet shumë për një gol. Mendoj se ki goli dhe më dimoje për vetë besimin tim të ketë ngritja akoma më shumë në ndeshjet e ardhshme. Mendoj se goditje standarde kanë qenë gjithmonë specialiteti im. Kam punuar shumë këtë ditë, mendoj që duhet vazhdoj shumë e rrathë.